Gjukata Tiranës ka vendosur masën arresit me burg për 5 personat arrestuar nga policia për trafikimin e lëndëve narkotike të dojit ekstazi. Në këto operacionu se 11.300 doza me vler afro 400.000 euro. Arrest me burg u caktua për 2 Kosovaret, Mithat Ramadani dhe Besnik Mujeci, si dhe për 3 të tjeret, Kalem Picari, Ambra Myftari dhe Daniel Avdia. Besnik Mujeci ishte pjese vetë vendosjes dhe u preashtua nga strukturat e partijis me njëherë pas arrestimit. Ky grup kriminal kishte si pika të tregtimit të zonat e lokaleve të natës në ish bllok, si dhe disa qytete bregdetare. Droga sillej nga Kosova përmes pikës kufitare të Morinës, ndërkohë me pas trafikantët e shpërndanin me mjeta të marra me qira. Shpërndarja e drogës bëhej në vende publike me lëvizje të shumta. Policia thaso është e pamundur që të kontrollohen të gjitha mjetet në dogan për shkak të fluksit, sidomos gjatë sezonit veror.